Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Shqip. Sot kam një të ftuar shumë të veçantë, një të ftuar që më ka ndryshuar disponimin, do i thoshin në Kosovë. Për shkak se mu duken banale të gjitha temat që po trajtoheshin, banale në kuptimin të përditshme, jo vulgare, në ekran, si çdo të mërkur në mbrëmje. Kur Befas më vjen një mesazh në Instagram, ishte drejtori i galerisë kombëtare Erzeni, i cili më dërgonte një link të New York Timesit që tregonte fabulën e ekspozitës më të fundit në Tate të Petrita Lilajt. Unë ndjeva Befas që u pushtova nga një lloj gëzimi i pashpjegueshëm, sepse mund të quhet i pashpjegueshëm kur nuk është një gëzim që ka të bëjë drejt për drejt me ty, por që vjen si frymëzim, vjen si inspirim nga dikush tjetër. Dhe i shkruajta menjëherë, dua ta intervistoj Petrita Lilaj. Nuk e di tash ku është në Londra apo në Berlin tani, po do lidhemi, u lidhëm dhe ja dolëm, ta kemi, si që ka New York Times, ta kemi edhe ne në Shqip, njeriu që na bën krenar këto ditë, Petrita Lilaj, live nga Berlini. Mirë se erdhe në Shqip. Mirë se vi gjeta, Rudia. Si të thashun, hi from Tirana. I from Tirana. I from Berlin. Hi Me from Berlin. shumë qef kësha pas shumë dëshirë me qenë në Tiran. Me bashkë visi tu, po të përvojmë edhe nga Berlini, pasi që përndohë këtë që lidhja po funksionan shumë mirë. Kështu që jam shumë inderu me qenë mësafirë të ju, Indina. Unë po shikoj që ti e ke kthyer në një vepër arti dhe këtë daljen tënde në Skype. Mbastej e shikoj një pamje kaq të bukur, uroj të na mbajë edhe pak drita në Berlin. Kemi është një nga ditët e rralla që kemi qiellin e kaltër, edhe kjo është studio ku punoj dhe jetoj. Kështu që thash ndoshta është ide e mirë që të jem bashkë në bar. Wow, sa bukur, instalacion me vete, është kaq e bukur. Unë e kam të gjithën që çfarë të thash, e kam të vërtet. Mbrëm, unë për shkakun tënd, ndjeva një gëzim të jashtëzakonshëm. Qith fabula e ekspozitës tënde në Tate, në Cornwall, në Angli, më dha një inspirim të madh. Dhe shkrimi New York Timesit për ty, dhe pastaj hyra në Google dhe kontrollova gjithë shkrimet për ekspozitën, ishin prekse emocionuese të jashtëzakonshme. Kështu që faleminderit shumë që më njerë më the po, për shkak të Erzenit duhet ta pranojmë edhe ndihmën e Erzenit, i cili dhe më dërgoi informacionin. Ai është oazi i mrekullueshëm i Tiranës në fakt të kohë. Sigurisht, Erzeni më ka folë dhe me shumë dashuri për juve. Kemi shumë miq të përbashkët dhe kemi anërin Erzenin, që nuk po më nëjë knatësia dhe ndjeri është të unë me shumë dëshire pranova dhe gjithë po më bashkë. Faleminderit. Erës tjetër do të jemi me siguri në Londra apo Berlin, ku do qoftë. Po ndërkohë, tregojmë pak të ekspozitë e cila është një fabule e arzakonshme e një traume që u këthyë në shpresë dhe gëzim, e cila e ka nisjen kur ju ishit vetëm 13 vjeç në Kukës? Në Kukës ishit ato kohë? Po. Në fakt, është shumë interesant edhe pse është veçantë bisedojmë, është intervista e parë në Shqip pas ekspozites, po edhe fillimi edhe kujtimet që na sillin në vizatimet që le ti kam bo në Kukës, si që thash të jo, ja fitë në 1999, kër ishim bashkë me shumë refugjat tjerë që u dasht të lëmë shpitona dhe Kosovën që të shkojmë si refugjat në Shqipëri, por njëjtën kohë, këtu janë, në fakt, kjo është ekspozita që po shohim Po, kjo në është ekran. ekspozita. Unë në fakt doja në këtë moment Kuksin. Doja Kuksin kur ti ishe 13 vjeç. Si u ruajtën? Po. I kishe ti ato foto? I ke ruajtur ti apo i gjete diku? Fotot e tua i vogël në Kukës. Jo, ka qenë shumë interesant, sepse vizatimet të latë një kombon në vitin 1999 në kam, kanë qenë të organizuara edhe nga një grupi i vullnetar i mes cilve edhe një psikolog me emrin Giacomo Poli, që unë e thiri Angelo dhe gjithë familja e thirin Angelo, i cili tani u bo një person pjesë a familjes edhe person shumë i rëndësishëm i jetës tem, po kur e kom taku në kam qenë 13 vjeqar, edhe
Angelo si psikolog ka ardh me një ide shumë thjesht, pasi që ai si italian nuk ka pas gjuhë përbashkët me fëmijët e tjerë, ka mendu që vizatimi është një gjuhë cilët fëmijët mundën me përdor për me i shprej edhe me i ndohë me të traumat apo ondra tona si fëmijët. Edhe programi ti na ka ftu që na të vizatojmë qka na ka prek mas shumë ti në të kohë, edhe normal shumica e vizatimeve kanë sjell kujtimet e traumat e luftes, gjithashtu edhe të mijat. Petrit, ti ishe me familjen, në atë kohë? Unë isha me familjen... Kam parasysh atë foton ku ti e i... Tu kështë si e shtypur me sa tyre zonjave që të rrethojnë në një... Ishte një fotografi, se tani e shikon me sy të tjerë. Ja, shiko si e qa. Po kjo është fotot e Andrew Testa, që është një fotograf angles, që në du shumë, edhe e kam po fotografin në New York Times në vitin, shumë vitin, do me thonë, mas luftës, disa vite pas luftës, nuk e kujtoj saktësisht vitin, po kur e kam po fotografin New York Times, nuk mu ka besu asë mu që kam qenë njoni prej personave të pritë për, në fakt, për ushqem. Kjo ishte një rutinë ditore, edhe pasi që unë kam qenë fëmija maj madhë nga 5 fëmijët e familjes, shkoja gjatë ditës me pritë në rrodhë për ushqim. Edhe në kohën kur Angelo e ka sjellë programin e vetë, në fakt është vështirë mi besu që vetë i kena përjetu këto kona, sepse në kampë, ishte gjyshi nana edhe dy motra edhe dy vlazen që jemi, por nuk ishte baba. Baba ishte në burg, edhe më kujtohet që mas shumë mujve edhe që ishëm refugjat në Kosovë, mas gati dy muje që ishëm refugjat në Shqipëri, ky programi Angelos ishte i programi vetëm edukativ që na solli neve fëmijëve, që ishte jashtë programet tjera që ishin për mbjetes, dhe më thonë për ushqim ose për sanet tjera. Edhe qaqë mund ka sjell gëzim që këj program i vizatimeve, që sarë që nona më tregon si unë jam taku me këtë programet dhe që shumë ka sjell dhejte ajo tenda ku kemi vizatu gjithë fëmijët, ajo ma ka ndryshu mu disponimin komplet si fëmijët. Dje të pikturoje dhe në atë moment, dje të vizatoje, të pëlqente vizatimi? Apo ishte ai momenti? Jo, gjithmonë, vizatimi ka qenë pjesë e jetës time, edhe në fakt, ndoshta ma shumë jam ndi mirë me vizatu të sa me folë, që ka qenë pjesë, edhe në fakt, që është ndoshta me të regu që këto, Angelo ka qenë si psikolog me program dy javorë, edhe në ditën e parë, kër jam njëftu me Angelon, e deri në ditën e fundit, kër Angelo ka qenë në kampë, unë i kam bot 38 vizatime. 38? 38. Këto që a ishen i tani janë fragmente. Njërë po, unë ndoshta... Po, e shikojmë. Po të afrojmë e shikojmë, po. E shojmë shumë mirë. Unë shumë i lumëtur se është njënë ka... Nuk ndodhë shpesh që në ekspozit e kemi edhe katalogën bashkë me ekspozitën, por ideja ime ka qenë me bo një katalog që njështë mund të amorin me veti, që nuk e sjell ekspozitën për sjell idejën e saj. Qa duhet të thamë është që katalogës si pjesë janë dy pjesë. Njëra është përmban gjitha... vizatimet që Angelo, si psikolog, i ka marrë nga une dhe nga thëmi tjerë, edhe janë këtu, si katalog. Po ashtu fotografin që e pomë si album. Po letra? Letra qëfar është? Këto janë spjegimet e mija për se cilin që i kam bo. Edhe këto 38 vizatime janë... janë si fragmente dhe si pjesë që shtendrume në liber, që është edhe ideja e vetë ekspozitës. O, sa e bukur. Këta hek kopertinën nga libra, e kemi pjesët si kjo, mirë po, sikur edhe në ekspozitë, nonën tjetër janë vizatimet që i kam bo, e cilat
vin nga kujtimet edhe përjetimet e vitit në menaxhe në Atenor, në Kosovë, gjatë luftës. Edhe në stil që më kapri, bashkë me vëzatimet nga lufta, cilat dhe ganin vareza masive edhe njëra se si neve në kanë të qështë të shkojnë. Dhe më thonë si fëmit, që më ke di, I shikoj të gjitha, i shikoj të gjitha. Qka mund ka prek pëse për mu jenë bo relevante sot, është që pjesa e antrave, e zëgjve, e pajzajëve cilat më kanë bo më një shumë më mirë, jenë konë njëta me pjesën e duftës. Edhe vizatimit që i kanë bo me për Angelon, kanë qenë ato cilat e kanë sjell kujtimet e luftës, mirë për ato cilat i kanë sjell gjerat edhe ondrat matë mdoja që i kom pasë si thmi. Edhe qaj më ka shtyrë dhe mu, që nëse në atë kodë shumë fështirë, pjesa që i kom të regu Angelos ka qenë përjetimet e luftës, mirë po pa i harru edhe ondrat, kam thonë se ndoshta është edhe storje që kësha pasë qef me ndo, dhe më thonë 22 vjetë pas ati viti, me një për matë gjonë, sepse pytjet dhe prekupimet, edhe disa nga frikat, jënë të njëjtat po ati viti, si që dim në Balkan, kemi tentativa me pas një vizion pak matë matë se sa ajë nacional, po halo jemi të... Kemi shumë pytjet, cilat janë të njëjtat edhe të pas zgjidhura, edhe mirë për të njëjtën kohë, kemi ondra, cilat ndoshtë janë edhe shumë atë në dhoja se atëherë. Edhe më mërmenja që kjo ndeshje mes ondrave edhe realitetit, edhe mënyra qysh ne trajtojmë ndoshta memorien edhe traumat, kanë qenë pëse më ka shty më koncentru në këto vëzatimi, se ato më ka ndokë që i përmbojnë qëto dy pjesë, që është janë pjesë edhe të mendimeve dhe të kujtimeve dhe vetë tjetës. Nuk e dija është edhe, jo vetëm është, po në fakt, ti e historia më e bukur e Kosovës që fletë ka shkohë mes 99-ës, nuk di, unë nuk di, ti e hera e parë që prekem ka shumë, edhe pse unë kam prekur tragedinë e Kosovës, mënyra se si e këtë reguar mbrëm, më ka lënë pa gjumë. Më thënë, jam rikëthyër, kam kujtuar korbat. Korbat është, herë pasere kur vija në Kosovë, korbat më kanë shëshëruar gjithmonë, dhe tregimi ju të dje më bëri këtë gjë, më riktheu në Kosovë, dhe unë jam e lumtur që ti e ke treguar Kosovën në këtë mënyrë. Më keni që bëri përshtypje, Kofi Annan të ka kërkuar vizatimet, dhe ti nuk ja dhe. O shumë interesante, në fakt, pjesë, si pas me e pjesë ekspozitës në Cornwall, në Tate, është edhe një fragment nga vizatimit, cilin në fakt nuk ja dhash Kofi Annan, në vitin një menan që në atënon, po atë vizatim e kom gjetë prapë në Lezhë, në Shqipëri, pas luftes, edhe jam rikësy para një viti, sepse në galin e Lezhës, është imbojtër nga një artist me emrin Ymer Metalia, cilin unë e mboj men shumë si fëmi nga kampi i Lezhës, jo nga Kuksi, sepse vizatimin që nuk ja kam jap Kofi Annanit, ja kam jap Ymer Metalis, i cili si artist ka orë po si Angelo, edhe nga ka sirë një dhe fëmive në gjyra dhe fletë për me vizatu edhe për me pos një moment të arktimit edhe me kalukohen. Edhe mu më ka i kujtu emri edhe jemi taku para një viti, edhe ishe te për emocionu se unë isha në Tiron, mirë po mas nejë që po van lesh, edhe bashkë me vizatime tjera ishte edhe këtë vizatimi. Edhe njëra se si e mbonten me në vizatimin Ymer Metalia, edhe qka po menej, njëra se si e ka rrujt, ka qenë edhe vendimin që në tejt të mos të amarë vizatimin original, po atë vizatimin original të talom në lesh,
te personet i cili e ka ruajt edhe në kjo pjesë nga gabzatimi, sepse është pak vështirë për mua me tregu këtë historien, po do ta gjoj gabzatimin vetëm një sekond. O, sa e bukur. Ti aty 13 vjeç, je me kofi anan. E shikoj, arrita shikoj. Ai po shikon vizatimin. Dhe të thot, ma jep ta tregoj? Te Kombet e Bashkuara. Dhe ti i thua jo. Pse i thua jo ti? Kështu, sepse në atë momentin kur kofi anan erdi në kamp, jo në moment, po 3 ditë para se kofi anan të vinte në kamp, Erdhen dy persona dhe edhe folen me nonën edhe nuk e di gjitha që ka folshtun, po shkova dhe thanë, a është kjo Petriti? Po, edhe thanë që në vizitin e Kofi Ananit kësh pas qef me taku djallin ta, në këtë rast mu, edhe sepse i kemi po vizatimet e ti, cilat e tregojnë paka shumë eksperiencën e juaj në luftë. Edhe në deri në atë moment unë këmë zatu nga 4. Po në momenti kur në nejmi rritë në lojme me figurën e Kofi Ananit, me vendimet cilat ata këshin mujtë mi marrë, dhe unë si fëmi, po më nej për mu konë, po më nej moment shumë i, që së mëna me spjegu me fjallë, që Kofi Ananit tash që e kemi po vetëm në Kombet e Bashkuara me konferencat dhe me mënyrat, me mundësit e tyre me ndoj luften, ose me nëndimu, ose me ndoj ndaj ndryshem, tash po vjen në kam, me nga vizitu, edhe me një heri ku më kërku nones, që me gjithë më mëndimu, me gjithë një letër matë modhe, se A4, sepse tash nësë më nga me shku të Kofi Ananit me një vizatim dvogër. Edhe për ata, në atë fotografin që shijet, ma vonën e ndoj një video me juve, se kam gjithë në arkivin e RTS-s, Radio Televizion e Shqiptar, cilë të falenderoj shumë se e kam gjithë pjesën kur Presidenti Mejdani dhe Kofi Ananit kanë ardhur në kam, edhe janë 3 sekonda kur na si fëmi edhe unë me vizatim shijëm që i tregojmë. Edhe në atë vizatim ka qenë e shkruen e qa pëndodhë, qa ka ndodhur dhe endi pëndodhë me fëmijet e pafajshëm në Kosovë, edhe në fakt për ata kur e kumpo në lejsh, jëmë prejkë edhe ma shumë si rritur me po mas 22 vjetë, se për me po që farë prekupime është kemi pos një si fëmi. Edhe unë si fëmi kome nuk që të bëhet vizatim, kome kontribu me fakt me nëllë luften si këtë tjertë. Edhe po gjyshi e më, i cili rrënte me radio, kështë të në vëzhu, edhe që Kofi Anan do të vinte nesër në kam. Unë isha kështu ajlotë me vizatu, se më të fke shumë kopër me vizatu, kështu shumë pak kopër me poli vizatu ma. Edhe, si ku tha, është shumë e vonë, tha kjo ditë anone. Ta është na i këna hu shpinë, baba ishte në Burgë. Bashkë me krejt djemët edhe burat e fshatit. Edhe, si kur gjysh janë, nga eksperienca një të rriturje, i kish hup shpresa që kjo vizatim ose kjo vizit do të bëjnë një ndryshim. Po, edhe mu, po mënej, në atë moment, mu ka dokë si kur një mesaj kom i kundërt me ondërën time, si fëmi. Edhe, po prapë kom vazhdu me... Nona për nga thirë. Foli, s'ka gjë! Foli, s'ka gjë! Kam! Hej, Zemër, jam të bon një intervjist në këtë moment. Me Shqipëri? O, kry, hej, ka lëfë Shqipënir, nona, tuj, nona, se gjithë që shumë të angonë. Jo, Zemër. E, thuj se edhe një lajmë i mirë për nona një pozdi tjetër, hajde. Hajde, Zemër. Kusha mbyllë telefonin në nësë? Në është kam mbyllë telefonin, që që... Në fakt... Nona më ka përmënaj është shumë interesant se rukëtimin e tim edhe këtë ekspozit këtu, po dhe shumë sene tjera nuk isha bo pa nona,
i ndoj një moment me përshëndetje shumë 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 nga zemra, edhe së shpejti kina mu po në Kosovë. Që fa në njerit non. Bashkë në këtë momentin që isha të e tregu, pikpamja ndryshe e gjyshit, që në fakt ndoshta lukta është ma komplekse dhe nuk nalet as nuk fillohet për një njeri, po është më ka bo me vendos që me tregu këtë pjesë tjetës edhe eksperiences, kur në fakt kryvizatim edhe i di, po më nejë, momenti ku ka ardhë Kofi Annan edhe kryvizatim, është pjesë tash e ekspozitet në tejtë, unë do është ta duha me gjithë se edhe këtë në libet, si kur në tejtë, nga i vizatim, kemi këtë djallin e vogël. Ashtë ku da, pa, e shikaj. Pa. Edhe është njëtë, do me thonë, në Sun-Times, vetë një figurë që është e shtypër në dy anët, edhe ishe në dy anët e vizatimeve, është kjo. Edhe kjo figurë e një djallit vogël, është i vetë një figurë që prek token edhe pjesën cilët edhe shikust edhe ekspozitës kanë me përjetu. Edhe është lidhshmëria, si pas me e me kompleksitetin e vetë ekspozitës, ku ondra edhe realitetit janë pjesë saj. I knaqur me këtë ekspozit, tani ajo mbaroj, ti ka ardhë nga Londra mbrëm, dje, i e këthyre në Berlin, je i knaqur që ja dole e bërë? Po, shiko, ka qenë ondër me ndo me publikun edhe në hapje, isha te për i lutë kërë poshë që kjo, si me thonë, këto pëmët edhe pajzajit me zëgjë u kompletu kur publiku kynë në ekspozitë, edhe kur njerës sot në një kod tjetër, në një kontekst tjetër, mundën me përjetu edhe me ecë në përmemorje edhe me kompletu ato. Sepse vetë ekspozita tenton me jabë publikot një hapsirë qëndrore, edhe është një historie pa përfundume, e cila përfundohet vetëm me memorjet edhe me vetë eksperiencën e publikut. Kështë që sigurisht që jam i lumëtur se po ata mundësi me tregu edhe me taku shumë njerë që kanë ndjekë punën time edhe më kanë përkrade i këto. Edhe nonën tjetër, në gjitha këto vitet kam prit momentin kur me ripërpunu edhe rikujtu edhe ripërjetu paka shumë eksperiencën e 1999-ës, sepse nuk jam di, kam pas, si të them, e kam prit momentin që edhe jam kon ma gati me një kësy kësaj periude, edhe me shiku atë periude me një të kon me një distancë, po nonën tjetër një edhim sa është me rëndësi që traumat ose eksperiencët e jetës, edhe ondrat me i pranu si pjesë e jetës tonë, se janë po ato trauma dhe po ato eksperienca që na bojnë ata që jemi sot. Edhe për shumë ko, ju mundu me ju largu bisedav kur fitit për natën onëtën, edhe mos me i fut në pjesën qëndrore asë të punës, po asë të jetës, sepse ndoshta mas konfliktit gjithë kemi për diçka tre, për me përjetu eksperienca tre në gjitha sferat e jetës. Kështu që sigurisht është shumë moment special që ku mujt me përpunu edhe me prezentu të publiko, si që thatë një moment kaq vështirë për gjithë neve në rajon. Edhe të qenë, kështu që, ja. Jo, e ti qëfar përmëndojnë nërsa të regonë? Në base ti nuk e shpëtove do të Kosovën në 99-ën, ku erdi Kofi Annan dhe të kërkoj pikturën, se ishte vonë, si shtoshte gjyshyt për Kosovën. Por piktura të shpëtoj ty në 99-ën dhe tani e ti që me këtë fabul, me këtë të regim po, që po të regon Kosovën në 99-ës, në i farë mënyre po e shpëton atë. Sepse kjo është momenti, kjo është një moment shumë e nësishëm për Kosovën. Dhe në këtë moment delti në Londër, delti në Tejtës,
në tetin e Cornwallit, në këtë deg të tetit, delti në New York Times, delti në gazetat botërore. Kosova flet me zërin e pikturës tënde tani. Dhe ky është një nga momentet më të rëndësishme dhe më domethënëse, kështu që është momenti i duhur kur ti fole. Nuk e di. Nuk e di, e kam, unë gati e shikoj. E shikoj edhe pse jam kaq larg edhe jo në këtë mundësi për të shpjeguar pikturën. Unë jam tepër interesuar me e ditë si të tjerët e shohin tan këtë proces, po ne si individ jemi vetëm pjesë edhe vetëm një fragment i shoqërisë ose i historieve ose i historisë në vendeve nga vim edhe të historisë që e bojnë ato vende. Kështu që është vështirë për mu me pranu që është, po më nej, diçka ma shumë se so me si qytetar edhe si artist, me shtu një zoma shumë edhe me tregu eksperienca tona edhe shpresa tona edhe me fillu me ndo, sepse njona pi ndoshta proceseve ma të vështira po edhe ma të rëndësishme është që na me fillu me i tregu edhe me bisedu me njoni tjetrin për eksperiencat që i kena kalu, mënyrë që të e pranu të vërtetin edhe të e përjetu ato edhe të e përpunu ato, dikush në aspektin artistik, dikush në e transformon ato në këngë ose në zo, dikush në film, dikush përmes angazhime politike, gjithë ne e përbojmë tansin, cilë kontribuojmë që zbashku me kuptu situatën. Do më thonë, në fakt, edhe këtë djali vogël që është pjesë ekspozites, që vjen nga vëzatimi Kofi Annanit, ose që nuk ja këmë jo Kofi Annanit, është ideja një shpetimtari i cili në atë vizatim është i vetëmi që ka pështu nga një skenë e masakrës të një familje në Kosovë. Ma vonë të adërgoj vizatimin, edhe në fakt është ideja që nëse na kemi shpëtu për një tragedie, për një genocidi, ose për një historie shumë tronë, është shumë rëndësi që me e gjithë mënyren edhe me tregu eksperiencen tonë. Mirë po pa harru një vizion për të ardhmen edhe një shpresë të madhe të tashmen edhe për të ardhmen, që është shumë dorë tona se sa e ka lumja. Edhe në fakt e falenderoj shumë Angelon, i cili si psikolog prapë mas 22 vjetë më ka ndihmu shumë që një kësy këtyne kujtimeve, edhe përmes këtyne 38 vizatimeve me analizu këtë pytje që kanë bojnë me identitetin personal, identitetin komtar, identitetin kulturor, edhe pytjet për tartmen, edhe në këtë njërë më do këtë jam shumë falendrus edhe shumë i lumë tërë që po mujtë me këto vizatimet me i ripërpunu edhe me i prezentu në fakt si diqka, si një ndër tre në cilën njerës të mundën me hynë ta edhe me përjetu. Qashtu që shumë kam pas edhe one mundësi me përjetu këto vitet përmes vizatimeve. Edhe, adi që po mendoj, nëse na mendojmë të kalumen edhe memoria është si që dim selektive edhe na edhe të kalumen gjithmonë kur mundohme me përjetu vjen si një farë shkrepetime, si një farë fleshe, si një farë mundet me të ardhë një moment shumë i kjartë, po ashtu mundet me konë që sa ma shumë mundohesh me kujtu, aqë ma shumë memoria në fakt nuk më rrinë me një dhonë kuptim të pjot një moment i tjetës, edhe nëse memoria është e fragmentuar, atëherë edhe ardhmja ndoshta është një selektim që na vendosim, edhe fragmente që na i vendosim. Atëherë unë bëj thirje që këto fragmente edhe mënyra që shkam që shkë mundu me ri-aranzhu ekspoziten, thret për një tardhë me plët me mundësi të reja, edhe plët me zogjë edhe me zogjë edhe me lule, si ato që ti e mbushe bibliotekën e Kosovës, bibliotekën kombëtare të Kosovës, o zotë qëfar mrekullie, të lutem më shoqërore gjia me disa plane, të një botë tjetër që ti e shpresë që se cili ka shtëpinë e vetë,
ka, si shtje quajte tani, si kthim në shtëpi atë instalacion? Me hapjen edhe me instalacionin që kemi prezentu bashkë me Autosada Bienalen edhe bashkëpunim me Alvar Urbanu, në cilë është artist, për është edhe burjen, edhe na jetojmë bashkë, për edhe nga njerë vetë jetë na bjen me bashkëpunu. Kjo është njëna për ideve dhe luleve që janë të punu me në pëllhur, edhe qaq ke prejkë se hapja në fakt në bibliotekën komptare, sa që qështë thashtë edhe në intervjist është hera parë që jëm dish në shpik i kompletum, do më thonë në shpik njësh, kur njësh i mbrojton. I pranuar në shpik tënde. Dënë, edhe dojnë si aj që je, edhe qka ti dënë. Edhe kjo është, po mënaj, së vëdi unë jo mi te për mirë. Në fakt, mendis po presë më mas tejtë në Kosovë, edhe sepse ka një farë, ka kuptim të kthehesh edhe të shkëmbesh mendimet edhe eksperiencat mas një ekspozitet tjilë, e cila në fakt piknisjen e ka në historinë tonë edhe në eksperiencat tona. Kushe, disa krenarë është Kosova për ty të ditë? Edhe unë jam shumë krenare, edhe pse unë nuk jam me Prishtinës, kam një, ndi jam shumë krenare, ti më përfajson këtë ditë, ti jam shumë e knaqër që po të intervistoj. Më trego dhe diçka të ludem, kur e erdi momenti, kur bas shkollimit që ti bërë, në shkollimin tënë të ndimuan për sëri, për të shkruar në Brera, në Milano, italianët që të shpëtuan, që të dhanë ato markersat e feminis, por bas shkollimit tënë, kur është momenti shpërtimit, Bienalia Venecias? Jo, Bienalia Venecias ka ndodhë në vitin 2017. Mund të themi që, të më thonë, studimet i kanë ndjek në Akademin Brera Milano nga 2004 dhe në 2008. Në 2009 kam diplomu. Edhe në gjatë këti viti erdha në Berlin për një kërkem, për një lidhe me diplom. Edhe kërë të akamua, u takova me qytetin e Berlinit, me realitetin këtu, me mundësit që t'japë si qytet, në edhe në profesion edhe njët, u dashërova me njëherë me qytetin edhe vendosa me që këto dy javë që i kisha planifiku, mu shëndru në tash u bon 12 vjetë, që po jetoj këtu. Dy javë që u bon 12 vjetë. Edhe si Andri Sala, si shumë artist tjerë, edhe nga rajoni, po edhe nga gjithë bota, ndjehet me këtu, sepse është me vërtet një qendër që me udhëtu edhe me organizu prodhimin, edhe përgatitjen e ekspozitave, edhe kërkimin, po me Covidin udhëtimet u ndaluan, po zakonisht, unë asë njerë më këmë konë asë në Berlin, asë në Kosovë, asë në Itali, po në gjitha këto tri vendet i kam po gjithë si shpit njëjtë. Edhe ndihem sikur të fluturu për ditë, ose këtu, ose atje, ose fizikisht, ose shpirtnisht, ose me kërkime, ose me, si që parë, po atë nonave të samfiri, kemi një titë të regull, ta. Qa mundra me thonë është që në vitin 2010, të me thonë vetëm 2 vite pasi që e dha këto, kam pasë shumë fatin me taku Katrin Ramberg, atëherë kuratorin e Berlinit, Bienalis Berlinit, edhe ajo më fëtoj pasi që une e kisha një prezentim në galerin Kert Lude, që është galeria ime e parë që prezenton punën time në Berlin, edhe ka qenë shumë interesant se ajo kuratorja e ka po një vizatim timin. Edhe si artist atëri kam pasë 24 vjetë, kështu që do të atërgoj një histori interesant se ajo ka ardhë me më taku edhe me më kërku që me e të regu një vizatim, pasi që kam qenë artist shumë i ri, edhe ajo vizatimi ka qenë një vogël. Edhe mirë për kërru taku, tema e Bienalës ishte realiteti, edhe thirja për me tregu edhe me shiku në dritare, qka po ndodhë për te i dritares.
duke po White Cube, që si i thonë galerit edhe muzet, si vendet në bjullura, ajo kërkon te që ne si artist, edhe kërkon te praktika artistike të cilat shikonin për tej muzeut. Edhe unë jam rrit me ondrën e familjes time, nanës, babës, edhe që na me pas mundësi me u shkollu, me u eduku, edhe me shku në Prishtinë me jetu, gjithë. Po ajo ondër, unë jam rrit me ta, po ishte shumë e vështirë mu realizu. Edhe kur Katrin Rombert ma tregoj bugjetin, që unë ta bëjnë një skulptur me atë bugjet, unë i thash, nëse tema juaj është me shiku që ka pëndodhë dhe me e ndryshu realitetin, thash, unë e kësha pasë qef me konë pjesë e ondrës të familjës tanë, me ndërtu një shpi tre, edhe ky proces i ndërtimit shpis tre me ardhë në Bienale, mirë po shpia me mbetë për familjen, ndërsa Bienalja me pasë, kjo është, do me thonë, tjetët dhe trotat, cilat e kanë ndërtu shpinë, mi shenja dhe pulat, sepse në njëm rrit mes të rrugnikot edhe kostarëcet ku pulat e onë pjesë e jetës dhe pjesë në fëmija. E këtu në muze ju kërkum që pulat me e jetu shpin, mirë po si që shenja kjo është vetëm një struktur e shpis, pa mure, pa dritare, një farë njërë është një firje për me e mendu shpinë, po që se cili për neve me pas mundësime e përjetu shpinë në njërë dvetë. Edhe këj projekt e ka mundësu në ndërtimin e shpisë në Prishtinë, edhe sot familja ime jetojnë atje. Në veprën tënde të artit. Është shumë interesant, është veprë dhe proces që na ka ndryshu jetën, edhe është pjesë e jetës tonë, njëtën ko në Bienale shku pjesë që kanë mundësu ndërtimin me të mend edhe strukturën e shpisë, po jo shpia ose jo fotografit familje, se ideja ime ka qenë me jep hapsir jetës private edhe njëtën ko me mendu për tema matë gjona që janë ondrat për një ndryshim ose migrimi, ose imigracioni edhe adaptimi në vendet të reja. Kështë që Berlini për ata u bo, po menaj pjesë e jetës edhe kur kjo ndodhë në Bienalin e Berlinit, unë veç kisha vendosë me jetu këto, edhe këtu jam ende. Po në Venecia, qëfar qove në Venecia, në Bienalin e Venecias? A, në Venecia, Venecia kanë qenë të prezentu me projekti që titulohet Do You Realize There Is A Rainbow Even If It's Night? Si e kështë përkësy në Shqipë? Do You Realize There Is A Rainbow Even If It's Night? Apo e shë që është një ylber edhe gjatë natës? Ti ishe 26 vjeç atëre. Ti ishe 26 vjeç kur paraqite këtë projekt. Më thonë, u zgjodha 26 vjeç për të prezentuar Prishtinën. Ishte Erzeni që të zgjodhi atëre, drejtori Galerisë Kombëtare. Jo, në Bienalin e Venecias, në paviljonin e Kosovës, që ishte edhe paviljoni i parë, komisioneri ishte Erzeni. Po. Kjo ishte në vitin 2013, në më thonë po, 26 vjeç. Po, për 2013-ën, po pyes, sëpse këto po shikoja sot. Oke, une mendova për Bienalin e Venecias në 2017-ën, të ftuar nga Christine Marcel, me prezentim në Arsenale, që është në fakti ndryshëm nga 2013-ën, kur ka qenë hera parë që kanë cilë projektin në paviljonin e Kosovës. Edhe është shumë interesant, sepse sikur ajë entuziasmi ndërtimit shpisë me familje, ka qenë edhe prezentimi i paviljonit parë, me shumë vështirësi që kemi pasë, ka qenë edhe një eksperiencë shumë interesant, sepse une jetoja në Berlin, edhe ftesa nga Erzeni u merë kështu në befasti, nuk e pritja, edhe gjitha pytjet edhe mendime që tashim lërgu edhe jam në Berlin edhe kërkurse din ku jam,
U ndryshu kur e parë që Elzeni më ftoi, edhe në këtë rast kemi pas kënaqësinë me punu prapë me Katrin Romberg si kuratore, edhe me vazhdu bashkëpunimin ton pas Bienales Berlinit 2010. Edhe ka shku, s'po di, unë ende e kujtoj si njëna prej eksperiencave më të vështira, më komplekse, po edhe më të bukura tjetës. Kështu që, Kështu që ja ku jemi sot në fund të tetorit të 2021-shit, në një ditë e disa shë çuditshme, Petrit, ne po flasim tani bashkë në këtë orë. Jemi duke regjistruar, në fakt ora po shkon 6 në Berlin, por është në Amerikë 4, New York 3, më falë, është 12, dhe aty tani është duke pritur të ndodhi një protestë e shqiptareve, grave shqiptare, bosnjake dhe kroate, përpara konsulatës serbe për të denoncuar përdhunimet e tyre. Shqiptarët po flasin në gjitha mënyrat, po flasin me protesta, po flasin me art, po flasin me një gjuhë që nuk është gjuhë e urrejtjes. Dhe kjo është në një distancë kohe goxhat madhe nga koha kur ka ndodhur, po kjo është magjike, kjo është e jashtëzakonshme. Dhe prandaj kjo e folur është na bën ne të jemi ndryshe në sytë e botës. Unë kur pash New York Times-in që kishte atë hapësirë të madhe që të kushtohej, domethënë këtë lloj ndjesi pata, vërtet. Kur e shikoja. Unë kam të tjera ndjesi nga të tuat, sepse ti e shikon me sy të tjerë, por më beso, me sy dashurie e shikoj edhe unë këtë gjë. Faleminderit shumë. Edhe për po më ne edhe për mua është pikëvështrim i ndryshëm, po është shumë e rëndësishme që këto zëra, siç e thatë ju, edhe sa më shumë zërat që bashkohen edhe tregojnë eksperiencat tona, sepse këto vijnë jo me urrejtje ose për një tardhme me armiqësi ose po vinë nga një shpresë edhe dëshirë për ndryshim. Edhe si qytetar, si artist, si njerëz që kemi përjetuar edhe që ndrojmë, është po mënej ki drejt kur thu që është magjike që ti bashkojmë këta zëra, sepse në anën tjetër kemi një organizim institucional edhe kemi ende politikanë që për interesa tyre personale ose nacionaliste dhe pa vizion ma gjon edhe pa një vizion ma ndritëshëm ende të ndojnë me i mos me i po ose me i ndryshu ose me e mos me pranu realitetin në cilin gjithë kena kalu, një edhim shumë njërë vështësit që i kemi, po une, si kur e thate dhe jo, une besoj shumë se që sa ma shumë zona që të kemi, mbi gjitha nga vetë qytetarët, dhe më thonë nga poshtë, nga vetë shoqëria, nga njëherë janë ma të rëndësishëm se sa na mendojmë. Edhe vetë kam kalu të e përpunu këtë ekspozit në shumë pytja dhe shumë vështirë. Është njona për procese ma të vështira tjetës edhe ekspozitav ma të vështira që i kom bo, sepse nuk ka qenë vetëm një ekspozit, po ka qenë edhe pjesë e jetës reale, e cila në mënyrë të pashmangshme u bë pjesë ekspozitës. Edhe kjo tentimi im kanë qenë me përpunu në mënyrë artistike dhe me prezentu me një publik tjetër, me një muze. Edhe shpresoj edhe unë jam njënë për aty në zonave që e ngritin edhe të regojnë storin e tyne me shpresë që këto të kontribuojnë për një tardhme pak më të mirë. Na mbrojtojmë tardhme shumë më të mirë, përgjithësi Ballkani, e di që gjeneratat e reja kemi shpresat ndryshme edhe kemi ide shumë më të mira edhe prisim shumë nga ardhmja. Kështu që kjo ardhmja, ma mërmena që vjen edhe nëse e shtojnë pak punë edhe shpresë edhe bashk, ma mërmena që do t'ja dalim shumë më mirë edhe mirë, po sfidat nuk janë të vogla. Sfidat janë shumë të mëdha, po ne nuk doja dalim pa i dhënë njëri tjetrit nga një dorë, nga një mundësi për të bashkuar në komunikim. Andaj unë doja me patjetër sot që ti të flisje për Shqipin,
që sam shumë njerëz këtu në këtë Tiranën e Tetorit me këto drama tona të brëndshme, të mund të të dëgjonin dhe të merrnin këtë ndjesi që unë pata, këtë ndjesi ndaj hapjes, sepse ti je një artist mendje hapur dhe këtë bën ti. Të bën që të ndrosh, të bën që të ndrosh. O, falënderit shumë. Une tash më lejon dhe une të tham pikpamjen time për Tiranën, ndoshta është Tetori, po une Tiranën e du shumë. Sarë që vinë Tiranë, për mua është pranverë, nuk është Tetori. Kështu që i përshëndes gjithë edhe si po lullat nga Madridi. Shpresoj shumë në një tardhme ku kemë mujtë me kru punë në Tiranë, sepse kemi shumë shokë edhe meqë edhe dëshira është shumë e madhe që me prezentu ndo një projekt ose me punu në Tiranë. Kam fillu para një viti me bo kërkime në abetaret, cilat janë pjesë arkivave të bibliotekës në Tiranë, edhe njënit prej projekte cilin e kam fillu në 2015, vjen nga libri Abetare. A, Abetare, sëse të gjova. Po. Abetare. Abetare. Në cilin e kam su alfabetin, edhe njëna prej andrave të mija është me punu me komplet historit e librave ndryshme, dhe me thonë prej Abetares në matë përditume deri të Abetarja e parë. Unë kam su në njënën për abetareve e cila ka ardhë prej shumë gjeneratave, sepse në Kosovë, vitet të vjeta ka përfundu mundësia me u reformu sistemi i artimit, edhe abetarja ime ka qenë abetarje e 5-6 gjeneratave që e kanë përdor ato, edhe jam shumë interesuar me po se si në fakt përmes abetareve në vitet ndryshme, ne kemi si ka ndryshu alfabeti dhe si e thea edhe ti maheret, gjuha, si ta spjegoj, që më fascinu une është që abetare që ne kemi pas në Kosovë, ka qenë e adoptume, po njëra... Ska që, shiko, unë të kuptoj, unë jam duke kuptuar që do të thuash, e kuptoj. Kështu që mos e shpjegoj lërë, ska që jam duke të kuptuar në mardënja që kalon në përmjet një abetare. Më beso edhe unë, sarë këthehem në ko, më kujtojë gjithmonë një fotografi tek e abetare sime, e një riu që shpëton një vajz tek gërma më, marinari, gjithmonë dhe unë kam një këthim këshu viziv, vizual, në kone abetare sime. Edhe më vjen keq ma tje që abetarja e vajzës sime është si më shtirur, nuk është ka që bukur sa imja. Ose neve nga duke në bukur akorat kërshin në vejgjel, nuk e di. Ashtë të përra, nga duke në bukur akorat. Unë jam rritë në abetare, për shambull si fmi, kam mendu që gjdo fmi e ka një faqe në abetare, sepse në Kosovë kemi të shkur një për, ka qenë pullat e Petritit. Dhe ti mendoj që është të faqe ajote. Ashtu edhe ne jemi 5 fëmijë në familje, Blerina, Dritoni, Blerini, edhe Hana, edhe Petriti. Gjithë i kemi emrat në abetare. Unë si fëmijë kam mëndu që se cili fëmijë e ka nga një faqe, edhe deri sa sa i rritun, ato bindje ndryshojnë pak, po këto kujtime janë shumë të rëndësishme, dhe më thonë, në mënyrën, edhe në fakt, pse më interesan me u këthyte kërkimet të abetare, sepse edukimi edhe mënyra se si ne edukohemi, jo vetëm si mësojmë alfabetin, po përgjësi sistemi i edukimit ka përgjësi shumë të madhe, në mënyrën se si ne e shikojmë njëni tjetërin, se si ne e mësojmë historinë tonë, po edhe mësojmë respektin për ndryshmin edhe për tjetërin. Patësisht nuk më në më thonë që jemi të knaqën më njërën se si spjegohen ende ku kemi njëni tjetëri në vendet ndryshme në bakë atë kemi alash shumë hapsir për me i për atë shtetë, po edhe i shonë edhe shoshrin tonë
do më thonë, për ata kisha pas qef në vitet e arshme me ardhë në biblioteke këmptare dhe me fillu paka shumë me kërkullo. Me zi po të presim në Tiranë. Me zi po të presim, shumë kënaqësi do jetë kur ti të bësh këtë ekspozitën e abetares në Tiranë. Dhe të siguroj që atëherë do të rikujtojmë këtë intervistën, sepse me siguri do e bësh. Kam përshtypjen që po vonohem nga ora kur kemi lënë intervistën, e kemi me orar, unë e di dhe ti ke shumë punë tani, po një pyetje të fundit, do jesh në Beograd me ekspozitë së shpejti apo e kam gabim? Jo, nuk do jem në Beograd. Isha i ftuar në Bienalen e Beogradit që u mbajt vitin e kaluar. Që ka pas më mbajt në vitin e kaluar, një po tani u mbajt në këtë vit, po të dinë cilën muaj. Po jo, nuk do të shkoj. Zdia, nuk e dia a kisha pasif me bizedu ma shumë për ta. Po. E mbyllim këtu, nuk kemi pse e mbyllim me Beogradin, do e mbyllim me Tiranën. Kështu, po, mundu me mbyll me Tiranën, tash, me ndoj që kjo nuk do tjetë live, apo? Live, nuk është live, dhe mundu me drishu. Ska rëndësi fare, rëndësi ka që ne të ta mbyllim me Tiranën këtë biset. E mbyllim me Tiranën. Unë mëna me spiku, se dhe më thonë, në Beograd kam qeni ftuar në Oktober Salon, që është Bienalja Beogradit, që është Bienalja ndërkombëtare. Pas ftesës, edhe unë si artist që kam edhe karrierë ndërkombëtare, isha i lumtur me shku në Tiranë, edhe fëturit tjerë ishin Camille Enro, ishin Nil Belufa, ishin artist nga gjitha vendet e botës, edhe ishin 30 fëtu. Edhe në fillim gjithë shka shkon të në regullë, si tjera ftesa, tjera bienale, vëse të muzeve, përvec se në herën e parë të tërgimit e emrave, të pjesëmarrësve të Bienales, të gjithë pjesëmarrësit tjerë e kishin emrin, mbiemrin, datën e lindjes dhe vendin nga vinin, ndërsa te emri im ishte një presje edhe një hapësirë me një tjetër presje, edhe do më thonë, unë me atë pozitivitetin tim, a thash kjo typo, një gabim në shkrim, edhe ju shkruam një mail, mirë po nga shkrimi kësaj mailës në fillim, një muaj biseda kemi kalu mes kuratorve edhe institucionit publik i cili më ka ftu edhe e ka ftu Bienalen edhe bën organizimin e Bienales, mirë po të qenë institucion publik edhe të qenë i lidhën bashkë me politikat e qeverisë të Serbisë, emrin nuk u lejoj ke me u shkru si kur gjithë emrat tjerë. Edhe problemin une nuk e pata vetëm të kë, e pata se une isha i trajtuar i vetëm ndryshe nga gjithë tjerë të presë mars. Edhe normal që duke po eksperiencën e jetës tam, edhe që hera o tjera nuk ka mujtë si qytetar as me në vitit 99, para vitit 90, ati nuk e guxu as me publikisht as me bo ankesa, tash në vitin 2020, në ditën se ne si artist, mendova që mundemi me pas bisedë rreth kësaj, rreth trajtimit ndryshe, një qytetari për një tjetëri, ose një artist për një tjetëri, cilin une e shoh që është i pa drejt, edhe i pa nevojshëm, edhe gjitha këtu, në fakt, pytjet që lidhen edhe me ekspozitën e tejtë, erdhen kështu, u bon aktive prapë, edhe në thash, wow, është e pabesushme që ende institucionet kulturore nuk janë të panvarura, edhe nuk kanë pavarësit nevojshme që t'i tregojnë edhe t'i trajtojnë zërat tjerë artistik, pa i involvu në këtë pjesën e politika të shtetet cilat ne jemi në Balkan. Edhe
edhe letra të cilën ne kumë bo është letër publike, sepse kam mendu që kjo kërkom bisedë, edhe pyetja që i kumë bo unë është, a është e drejt që institucionet kulturore thirrin si artist me ekspozu, me ndru, mirë po që në fillim, në momentin që ata trajtojnë ndryshe edhe nuk i respektojnë drejtën tonë për identitet personale dhe kombëtar, atëherë si person edhe si artist, që është ondra që na mund me ndonë me tjerë. Edhe kam mendu që është ma, që është shumë e rëndësishme që kjo, që tjerë ta dinë, si në arenën ndërkombëtare ashtu edhe në nivel lokal ose rajonal, edhe na si komunitet të protestojmë kundër gjërave të tilla që institucionet tona duhet të pa marrë parasysh në cilin vend, duhet të krijojnë një fole që na të bëjmë pyetje që të ndrojmë edhe që të ndërtojmë, në fakt edhe që të shtjellojmë tema që nuk janë të lehta. Më thonë, ma mërmena që vet arti na e mësën këtë shtjellimin e tema sot leta, ashtu edhe për ata kam mendu që nëse ata nuk i ndrojmë edhe nuk janë gjendje që t'jem të pamvarëm nga politikat që unë nuk pajtohem të shtetit cilën ata prezentojnë, unë nuk marrë pjesë si artist. Edhe s'kam nevoj, po menaj, me e vu veten me një pozitë që është e papranueshme tani më. Që do të thot me pak fjalë, nuk mund të ketë Ballkan të hapur pa hapur mendjet tona. Dhe sidomos mendjet duke nisur nga arti dhe kultura. Absolutisht. Edhe pa qenë gjithë me ndryshimet që i kemi, gjithë të respektum me në hapësirat që i kemi edhe me identitetit që i kemi, edhe nëse ne nuk krijojmë një vizion që na bashkon gjithve edhe na pranon gjithve, nuk e di sa lart mund të më shku. Sa lart. Atëherë me lejen tënde dua që të them në fund të kësaj interviste që nuk dua ta fus fare në montazh. Nuk dua ta heq atë momentin kur nëna të morin telefon. Nuk dua ta heq momentin. Jo. Momentin kur nuk po të kuptoja çfarë po thoshe për abetaren, ose ti nuk po dije të më shpjegoje një gjë që unë fillova ta kuptoj pa e shpjeguar ti, apo momentin kur më pyete tani para pak që a jemi ne nuk jemi live, kështu që s'do të flisje. Po e lë siç është, si instalacion, po e lë këtë intervistë. Po, mund mendoj që unë kam pak në shqip. Zakonisht, është dashtë me thirë njerë nanën edhe me folin një gjysë ore që më shlirë, edhe me pëjtë me folë ma shlirë, po shpesit me mirë nga shkoj biseda edhe unë nuk nasha që mëjtën me i bashkë bisetu të temat tjera, jam shumë i pajtimit që mos me... Mos me prek. Bjefak në përgradit. Një knajsi është zakonisht e madhe, ma ke zbukuruar ditën, si shpo zbukurove mbrëm-mbrëmjen kër po lexoja New York Timesin për ty. Faleminderit pa fund nga Tirana. Faleminderit edhe prej meje, edhe nga Berlini, ju dërgoj gjitha shumë dashuri, krejt dashurin që e kam, edhe shpresojmë Tiranë fakt që të takohemi. Gjithë dashuria për Tiranën. Faleminderit shumë. Dhe më duket se juve në Berlin, sepse kam vërë edhe tek Anri. Përveç se artist, juve Berlin jeni bërë edhe shumë filozof. Po. Ma mërmene që mendimet rreth aksionave që i kemi janë shumë të rëndësishme. Edhe në fakt, është shumë interesant se me moshë kam ndryshu shumë edhe gjdo vit që po kalonë po vona ma interesum në fjalet që janë rreth punëve që i bojmë edhe idejt që janë rreth punëve që i bojmë. Une qatë shumë kam posh vështërsi me folë në publik ma heret, sa që kur më kam ftu me bona i farë prezentimi publik, Ludina, unë jam veshë si zog
unë ato kam vesh ato kostumet edhe jam paraqit si zog edhe ashtu i kom kalu edhe i kom te kalu vërsësi po me paramendu so larg jam prej një filozofi shiko, ka shumë Andri është njëri prej njerëzve që unë kam qenë student, Andri ka bërë ekspozita në muzeit më të mëdhenj në botë, edhe është it's my mentor, unë e adhuroj si artist, edhe është shok shumë i rëndësishëm i jetës tash në Berlin, e ndoj në atje në njëjtin qytet, kështu që është nder që po na përmend dyve, edhe presim Berlin atëherë. Që të vazhdojmë me biseda filozofike. Me shumë kënaqësi do vi në Berlin. Ka marrë gjithë kënaqësinë e mundshme kur erdha tek Anri dhe të njëjtën kënaqësi do vi edhe tek ti. Dhe më duket, nëse zgaboj, u dëgjova zoq tani si një leitmotiv kësaj interviste ose më kanë bërë veshët. Dëgjova shumë zoq tani aty që këtu kemi mundësi me pozat, se kemi në kopsht këtu. Kemi shumë pam edhe lule. Kështu që s'do kam bërë veshët, e kam dëgjuar vërtet lajmëtimin e pikturës tënde. O, sa bukur. E kam dëgjuar, ja ku që e ka. Sa e bukur. Kemi vetëm shpi edhe studio, po edhe shpi për zaqë. Petrita Lilaj, knajsi, falimderit, miru pafshëm. Miru pafshëm në Berlin, mirë së të bishë në Tiran, miru pafshëm. Ishte Petrita Lilaj në intervistë që më dha pa fund kënaqësi. Kjo është e bukur e të qenit gazetare dhe të bërit televizion, që të takosh njerëz si Petriti. Faleminderit, mirë takofshim të hënën në një tjetër Shqip. Edhe kjo është e bukur e Shqipit, që ne mundohemi të sjellim më të mirën e Shqipërisë së përbashkët, e cila është kudo, njësoj në Tiranë, në Prishtinë, Gjakovë, në Kukës, në Berlin, në Paris. Ka shumë shqiptarë të mrekullueshëm dhe unë kam gëzimin e madh që ti njoh ata dhe ti përcjell herë pas here. Faleminderit shumë Erzan për artikullin që më çove mbrëm në mesnatë, i cili më bëri të gëzohem dhe krenohem dhe të realizoj këtë intervistë tani që më dha pa fund emocione dhe kënaqësi. Uroj ta kem përcjellë tek ju dhe sikundër thash do të jetë e tillë, pa montazh.